Partia Socialiste ka zyrtarizuar kandidatët e 9 qarqeve, por ende nuk ka vendosur bashkë me struktura drejtuese kandidatin më të rëndësishëm, atë të krye qytetit. Në mesjavë, ne do t'imi gati me të gjitha kandidaturat për tryezën e koalicion. A do të kishte qenë më mirë që t'ishte bërë një garë brenda PS-s me projekte konkrete për bashkinë e Tiranës? Ndoshta kështu do të kishte evituar edhe ato akuzat që ju janë adresuar se e keni mbyllur procesin në vetëm një njerëz? Të them drejtën, as nuk i dëgjoj fare, sepse jam mësuar kaq shumë me muhabete pazari të përkthyra në trajt akuzash politike, sa që kanë fituar imunitet plot. Unë kam bindjen se procesi në ka quar drejt kandidaturave më të spikatura në këtë moment, dhe edhe kandidaturat dhja që do të dalin, do t'jen ato që do t'jen më të spikaturat e këti momenti në funksion të qëllimeve që kemi. Pa përgjigje janë edhe emrat për dy qarqe të rëndësishme, Vlora dhe Lezhë, ndërsa Beranti dhe Gjirokastra do të jenë në koordinim aleatin që ka marrë përsipër të kandidoi emrat e vet, Lëvizjen Socialiste për Integrim. Deri më tani, tre parlamentarë do të lënë karrikën e deputetit për të synuar atë të kryebashkiakut, duke i bërë vend tre emrave të rinj të ekipit parlamentar socialist: Armando Subanshi në Fier, Malinda Bufi në Roskovec dhe Artur Bushi në Kruj. Duket se qarku që ka sjellë më shumë përplasje në Selinë Roz dhe debate që zgjatën për më shumë se 60 minuta ishte qarku i Elbasanit, ku lista e deputetëve kryesohet nga Ben Blushi, i cili zgjodhi të mos prezantonte emrat e kandidatëve, por lëshoi akuza direkte në adresë të kryeministrit Edi Rama. Nuk kam asnjë koment. Vetëm gjë që kam unë është procesi si ishte proces, edhe ky është fundi i një procesi që si ishte fare proces. Debatin me Blushin, kryeministri u përpoq të anashkalonte. Nuk kam një kujtes për një debat veçantë me ndonjërin nga deputetët, sepse ne debatojmë në mënyrë natyrshme me njëri tjetrin dhe kjo është konstante, kështu që për mua s'ka lajm këtu. Përfundimisht, Partia Socialiste do të hyjë në zgjedhje me këta kandidatë. Shumica e kandidatëve garojnë për herë të parë, një pjesë kërkojnë mandatin e dytë ose të tretë, por rekordmeni është ai i Maliqit, Gazim Topçiu, që kërkon mandatin e pestë në krye të bashkisë.